Крахдер Тарзуни. Mendoja se ju kisha të gjithve nën kontrol. Dy prej jush arritën të shpëtonin nga nipi imi dashur Felixi. Mrekullia e lepurit më iku nga duart. Por mos u gëzoni para kohe, tani që fuqit tuaja janë të mijat, kuamit e nuse pashkës dhe maçoku të zi do ju bashkohen së shpejt. Por unë mbrojta mrekullit. Ma shpjego përse nuk janë më nën kontrollin tënd 15 bashkë me atë të lepurit. Çfarë do të ndodhë nëse monarku do të vendosë të përdor atë mrekulli për të ndryshuar rrjedhën e kohës? Është përpjekur ta bëj. Por mos u shqetëso. Ne ja morëm dhe e vendosëm në një vend të sigurt. Ja kemi besuar një mbajtësi të jashtëzakonshme. Do të bëjmë të njëjtën gjë me të gjithë të tjerat. Sepse më në fund kemi një të dhënë që mund të na çojë tek monarku. Kështu, në vend që të na fajsosh, na ndihmo mjeshtër i madh dhe ki besim tek ne. Këtë drejt, nëse bashk, duhet ju kisha ndihmuar, por e lash vetën të hutohesha nga kjo botë moderne, si këto këpuci jashtë maset të shtrejta dhe këto pajisje elektronike që më kanë çuar të 4 muaj të jetës time me vidje të kokteleve të lezetshme. Kam qenëroj darë për më shumë kohë se ju. Kam më shumë përvojë dhe jam më i fuqishëm. Në vend që të sillesha hesh të çpuese, duhet të isha një mbrojë për ju. Mirë, mirë, në rregull, por çohu tani. Të gjithë bëjnë gabime, vetëm përpishu të gjesh një mënyrë për t'na ndihmuar. Kjo do të ishte fantastike. Ke të drejtë. Do të kthehem në tempullin tim për të gjetur ndihmë. Nuk ma merr mendja se do shkoj deri në Tibet duke kërcyer. Fuqizohu! Jeti gjenë Felixin! Felix Fathom është djali një miliarderi Amerikan, Colt Fathom, i cili vdiq vitin e kaluar, dhe një aristokrate, Amelie Graham de Vanilli. Fitues i 3 medaljeve në kung fu dhe kalorim, gjeni i shaut dhe i diplomuari më i ri anglis, jeton në Londër me mamanë e tij, motra binjake, grua së dizajnerit të modës, Gabriela Grest. Me gjitha të ishte në Paris, unë fola me të. Mos u shqetësoni, zonjë, me siguri do të jetë medaljen e ti. Ose mund të jetë duke u kthyer për në Londër? Po sikur të jemi gabuar për Felix. Mendon se mund të jetë edhe ai një nga viktimat e monarkut? Thjesht nuk e di. Është e vetmja e dhënë që kishim për të gjetur mrekullin. Do të gjejmë të tjera. Monarku do të vazhdojë sulmet dhe ne do të zbulojmë se çfarë ka ndodhur me Felix. Derisa ta bëjmë, duhet të tregojmë më shumë kujdes se kur. Me gjithë fuqit që ka tani monarku, mund të ndodhë gjithçka në çdo moment. E di këtë. Le të kthehemi. Ka qenë një ditë e gjatë. Ishi pikat. Mund të vish të flesh këtu sot? Faleminderit, shihemi më vonë.